Shoqëria civile Ferizajt vlerëson se të rinjtë e kësaj komune, por edhe të komunave të tjera të Kosovës, po i pret një rrugë mbar drejt BE-s. Në ditën e Evropës, përfaqësues organizatave jo qeveritare në Ferizaj, thonë se dy proceset e fundit që ndodhen në vend, ai për liberalizimin e vizave dhe pranimi Kosovës në UEFA, kanë bërë që gjeneratat e reja të ndihen më të sigurta dhe më me perspektivë. Mirë po si pas tyre, angazhimi dhe puna qeveritarve tanë në këtë drejtim nuk duhet të stagnoj. Si vendim, si procedurë, zhvilluar Karshi Kosovës, si procesi integrimit me institucionet e bashkimit evropian, absolutisht ka aspektin e saj jashtëzakonshëm pozitiv, mirë po fajin ndoshta për një keqkuptim të madh bie mbi institucionet, për shkak se në mesin e qytetarëve është krijuar një bindje që ka më shumë karakter ekonomik, liberalizimi i vizave, se sa aspektin që edhe në fakt është aspektin turistik. Duhet bëhen ndoshta një fushatë e madhe vetësuse qoftë për anës organizatave shoqërisë civile, qoftë për organeve shtetërore që të informohen që këto janë disa kushte teknike që i mundësojnë qytetarëve të një vendi të lëvizin lirshëm në zonën Schengen për të parë, për të vizituar të afërmit e tyre, pse jo për të marrë ndonjë përvojë të caktuar, por jo edhe për zhvilluar një aktivitet ekonomik. Ajo që diskutohet tek tritë është ajo që më herët ata kanë kërkuar, tash po besojmë që shumë shpejt do t'ju realizohet që është liria e lëvizjes së tyre në vendet e zonës Schengen, që më herët ka qenë e pamundur për ta në të shumicën e rasteve, apo ka qenë e kushtëzuar në përcimin e shumë kriterëve. Po besoj që tashmë një barierë madhe psikologjike e trive, si një loj izolimi e trive për t'u thuj jashtë, po hiqet. Më besoj që kjo është pjesa më e rëndësishme. Unë personalisht, po dhe një pjesë e madhe e aktivistëve dhe të organizatëve simpo, më herët kanë marrë pjesë në gora ndryshme, ndërkombëtare, të debatit në Evropë. Ne e dim shumë mirë se sa e vështirë ka qenë për me marrë një vizë, po që kjo ka kushtuar në mas të madhe edhe vullnetin tonë për të hallzuar suksese të mëdha në gora ndërkombëtare, po besoj që tashmë ka një motiv shtesë që ne të shkojmë në Evropë. Avokati Ferizaj Azad Mirsalihu thot se të rinjeve po i hapen rrugë të mira si për shkollim, ashtu edhe për sport. Po fillimisht më të lehtë e kanë në faktin që ata mund të thonë në çdo kohë dhe në çdo moment. Ta zëm domon do t'ju vjen një shans aty për aty dhe nuk do të kenë mendjen për të shku me apliku për vizë ose për diçka tjetër sepse mund të thonë shumë shpejt, mund të ketë ndonjë seminar për të ri, për cilët ata nuk kanë nevojë as të aplikojnë për viza, po vetëm të paguin biletën dhe të thujnë, ose për shembull mund të kenë një trip të rinia dhe pra po ashtu nuk kanë nevojë të i humbin ka 2-3 javë fillimisht për termene, më pas edhe për të apliku dhe për të nxirë dokument ose procedura. Kjo domon është kryesoria. Po ashtu ata mund të shkojnë për një çështje krejt turistike, po mund të përfundojnë në një universitet, pse jo. Ndërkaq Kenan Gashi nga Rjeti OJÇV Abonat në Ferizaj vlerëson se shumë ferizajas kanë pasur lidhje dhe mundësi të mira për studiuar dhe punuar jashtë vendit, por ishin pikrisht vizat ato që kanë penguar të rinë të këtushëm. Të rinë të komunës të Ferizajt mund të shkojnë të futëm dhe një test të me të cilën o kondalis dhe i tash, sepse për të morë një vizë është një problematikë e madhe ka qenë, por vazhdimisht edhe rritja mundësimit të punësimit, sepse ne dim që vetëm punësim kanë kërkuar online dhe jo kur në një mënyrë direkte sikur që mund të krijohet në një praktik të përditshme. Dhe këto të rritë e komunës së Ferizajt, edhe pse ne kemi një numër të madh të rritëve që shkojnë punësim sezonal në këto zona Schengen, këto shtete që janë në zona Schengen, po ashtu japin një mundësi direkte që këta ta japin mënyrë të drejtpërdrejtë aftësinë dhe profesionalizmin e vet që ushtrojnë si nga ona e sportit ashtu edhe nga ona profesionale dhe studimore. Dita e Evropës shënohet si fest zyrtare në Kosovë. Në Ferizaj nuk ishte organizuar asnjë aktivitet për ta shënuar këtë ditë.